Quhem Alkida Dede, kam përfunduar gjuhë huaja, dega gjermanisht. Më pas, kam përfunduar masterin në marrëdhënie ndërkombëtare, politikë të jashtme dhe diplomaci. Kam qenë punësuar për 3 vjet në një agjenci turizmi si menaxher e produkti. Një eksperiencë ndërkombëtare, mendoj që ishte e nevojshme për CV-n time, për karrierën time, si dhe për një pagë më të lartë. Kjo ishte arsye pse unë vendosa të filloj punë këtu. Aplikova duke marrë pjesë në Panair, më njoftuan për një intervistë dhe tani kam filluar punë në pozicionin e asistentes të administratës. Paga aktuale është 90.000.